Go on. Përshëndetje që gjithëve, ju jam mirë njohës në faqen e bashkuat në këtë takim që besoj është sa special pa që dhe kuptim plot. Sot për herë të dy do thosha mbase bëjmë së bashku shoqëria civile, pa diskutime edhe katër ministrit kryesore për një kaos që është shumë e rëndësishme që është çështja e të drejtave të fëmijëve. Nuk ka nevojë të ua përmend, por sidoqoftë është tita ndërkombëtare për drejtat e fëmijëve, një ditë që në fakt në Shqipëri festohet prej tashmë 30 vjetësh, që kemi një histori të gjatë në këtë drejtim. Ajo që është më speciale e kësaj here është fakti që në fakt pakti dedikohet çështjes së dhunës seksuale ndaj fëmijëve. Kështu që unë do të desha të shpjegoj mbas vetëm një pse të vogël në lidhje me këtë çështje. Vetëm vitin e kaluar 77.000 faqe janë raportuar në rrjetet globale me përmbajtje të dhunës seksuale ndaj fëmijëve vetëm nga Shqipëria. Në një sigur.com mos gaboj kemi pasur mbi 400 faqe të vitit kaluar. Ajo që ne shikojmë në fakt që po kthehen problemi më serioz për drejtat e fëmijëve në Shqipëri është çështja e dhunës seksuale. Pa diskutim, nuk diskutohet. Domethënë që çështja e dhunës në përgjithësi ndaj fëmijëve është një problem që jemi të gjithë koshian. Kështu që ne menduam që të gjithë së bashku, dhe këtu duhet të falenderojmë në posaçme ministrin, pas një takimi shumë të frytshëm, mendoj që kemi arritur një konkluzion që vetëm së bashku ne mundet vërtet t'i themi jo dhe t'i themi ndalë çdo formë dhune ndaj fëmijëve. Kështu që nuk ka ditë më të bukur se mund se sa t'jemi të gjithë së bashku, falenderoj të gjithë ministrat pa diskutim, gjithë pjesëmarrësit, gjithë organizatat, institucionet, përfaqësues të institucionet të ndryshme qeveritare, dhe tashmë vazhdojmë me programin që do thot kam kënaqësi të kaloj ministrit të brendshëm zonë Tarlan Balla, një falenderim special. Faleminderit Altin, shumë faleminderit dhe tre kolegeve të mia ministre, Ogertës, Albanës edhe Borës, natyrshëm edhe të gjithë të ftuarve dhe përfaqësues të trupit diplomatik, të shoqërisë civile dhe të gjithë pjesëmarrës. Në fakt, po diskutoja me kolegët sepse Kombet e Bashkuara i thonë dita botërore e fëmijëve, ndërkohë që në përdorimin e përvitshëm në Shqipëri quhet dita ndërkombëtare e të drejtave të fëmijëve. Nuk ka rëndësi për përkthimin në Shqip të asaj çfarë përfaqëson kjo ditë, e rëndësishme është që po është e vërtet, ne jemi sot këtu, katër ministrat qeverisë shqiptare, për të bashkuar bashkë me shoqërinë civile, të gjithë angazhimin, me qëllim mbrojtjen dhe rritjen e sigurisë së fëmijëve. Si që jeni ndjeni, që në fillim të këtij viti të ri shkollor, pra viti të ri shkollor 2023-2024, me Ministrin e Arsimit kemi shpallur një paket të re masash, e cila përmblidhet tashmë në atë komunikime për dishëm paketa e sigurisë në shkolla, dhe ku kemi kërkuar angazhimin e gjithë institucionit për garantimin dhe për rritjen e sigurisë shkolla. T'ju them drejtën, ndihem krenar derim tani për çfarë kemi arritur së bashku me gjitha institucionet e tjera përsa i përket rezultateve të paketës së sigurisë shkolla, por duhet ju garantoj që ky është vetëm fillimi një pune dhe një angazhimi të përditshëm nga ana gjitha strukturave shtetërore, bashkëveprimi mes Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Arsimit, por edhe strukturave tjera, sepse kujtoj që kemi përfshirë këtu dhe institucione si AKU-ja, e cila sot mund dëshmoj një sër rezultate është prekshme për të garantuar që çdo lloj ushqimi që shitet pranë institucionit arsimore të jetë i kontrolluar. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor është gjithashtu i angazhuar, i cili si asnjëherë tjetër më parë po verifikon se si është higjiena brenda institucionit arsimore, por më shumë se kaq edhe brenda perimetrit të sigurisë si një definicion i ri i vendosur për të garantuar sigurinë shkolla. Më vjen mirë që kësaj nisme tashmë i bashkohet edhe do ta thoja unë shoqëria civile. E kam mirëpritur
propozimin që Altini solli në një takim para pak ditësh dhe idenë propozuar nga Cërka dhe nga ALO 106111, për të konkluduar sot me, do të thojon, këtë pakt kombëtar kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve në Shqipëri. Dhe ky pakt që ne nënshkruajmë sot nënkupton një koordinim dhe një bashkëveprim të gjithë aktorëve në të gjithë territorin e vendit për mbrojtjen e fëmijëve pikë pari nga dhuna seksuale, cila është një përgjegjësi që duhet ta marrim gjithë bashku, por edhe një ftesë edhe për aktorë të tjerë, cilët nuk janë sot këtu. Dhe unë do të thoya që ky pakt është një dokument i hapur për të firmosur apo jo Altin, edhe në ditën e vijim, nga gjithë aktorët që do duhet domosdoshmërisht të bëhen pjesë e këtij angazhimi kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve. Dhe zhvillimi dhe rritje vazhdueshme e teknologjisë informacionit dhe të komunikimit, natyrshëm që ka krijuar mundësi për të komunikuar më mirë, për të bashkëpruar dhe madje edhe për të mësuar. Por besoj që nga këto avantazhet e internetit ka ofruar gjithashtu edhe fshehtësinë, anonimitetin, errësirën që lehtëson kryerjen e veprimtarive të palishme deri diku me pandëshkueshmëri. Pra, e vërteta është që ne nuk arrim sot të kontrollojmë sa duhet gjithçka që qarkullon në rrjet dhe që ka dëshmuar dhe dëshmon çdo ditë të jetë e dëmshme për fëmijët. Dhe nuk duhet të shpërfillim këtu faktin që fëmijë apo adoleshentë vuajnë nga dhuna seksuale edhe në familjet e tyre, në mjedisin e tyre familjar apo në jetën e përditshme digjitale. Ne as nuk duhet ta fshehim dhe as nuk duhet ta banalizojmë këtë realitet frikshëm dhe mbi të gjitha na duhet ta pranojmë. Nuk mjafton thjesht reagojmë, të tregojmë shqetësim, të kujtohemi vetëm 29 nëntor siç është dita e sotme, por duhet të jemi sistematik dhe në mënyrë të përditshme. Dhe madje duhet të jemi bashkë në gjithë ndinjatën që duhet bëjmë dhe duhet shprehim kur këto krime publikohen dhe duhet të jemi shumë drastik në këtë këndvështrim. Lufta kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve dhe adoleshentëve është një detyrë morale, por ne të katër këtu është dhe një angazhim politik, jo vetëm si antar qeverisë, por edhe të forcës politike që kemi nderin përfaqësojmë. Dhe prandaj për ne mbetet shumë e rëndësishme që të zbulohen, të ndalet çdo lloj forme abuzimi atje ku ndodh sa më shpejt që të jetë mundur dhe të ofrohet ndihmë kujdo që bie prej e dhunës seksuale. Dhe mjeti më efektiv në trajtimin e abuzimit dhe shfrytëzimit seksual të fëmijëve në internet spaku është parandalimi. Parandalimi kërkon rritjen e ndërgjegjësimit, edukimin dhe sensibilizimin e gjitha palëve të interesuara, veçanërisht fëmijëve dhe familjeve tyre brenda dhe jashtë ambienteve të shkollës. Na duhet të fuqizojmë fëmijët dhe të rinjtë nëpërmjet trajnimit mbi përdorimin e sigurt të teknologjive të reja, të mediave sociale dhe duke përdorë dhe linjat telefonike të dedikuara, siç është ajo që e tha para pak Altini, për fëmijët për të raportuar abuzimin dhe shfrytëzimin online. T'ju them drejtën, po e vlerësojmë edhe me policinë e shtetit, edhe me Ministrinë e Arsimit, mundësinë që të përfshijim brenda paketës së sigurisë në shkolla, edhe garantimin e internetit të sigurt si pjesë e këtij angazhimi që ne na duhet. Gjithë fëmijët duhet të kenë akses në mjetet e mbrojtjes dhe informacionin konkret, si dhe të identifikojmë abuzimin dhe të raportojmë krimet dhe ku mund të kërkojnë udhëzime për ndihmë për gjithë secilin. Dhe për ta mbyllur, dua që t'ju them që shumë e rëndësishme rritja e përgjegjësisë sociale të kompanive ofruese të shërbimeve dhe të përmbajtjeve të internetit. Ju e dini opinionin tim për TikTokun dhe nuk ka nevojë që ta shpreh, unë jam i qartë, për mua TikToku duhet mbyllur, të paktën në pjesën që lidhet me gjithë edukatën negative që përhap. E me gjitha të kjo është thjesht dhe vetëm mendimi im i personal, jo si ministri i brendshëm i vendit. Me gjitha të, ajo që duhet t'ju them, ka të bëj edhe me paktin që ne nënshkruajmë sot,
Duhet i falenderoj koleget ministre të cilat bëjnë një punë të shkëlqyer më shumë se unë në mënyrë të përditshme për këtë pjesë për cilën jemi mbledhur sot dhe duhet që ta zgjerojmë spektrin e veprimeve tona për të kontribuar në eliminimin e dhunës dhe shfrytëzimit seksual të fëmijëve në Shqipëri. Jam shumë i sigurt që do duhet që ta mbajmë të hapur këtë debat publik, këtë diskutim kudo në gjithë shoqërinë tonë, për të garantuar sigurinë e mbrojtjes fëmijëve jo vetëm online, por edhe në jetën e tyre të përditshme, dhe këtë jam shumë i sigurt që mund ta bëjmë vetëm së bashku. Ju falenderoj me gjithë zemër për vëmendjen tuaj dhe shumë faleminderit që keni ardhur sot në Ministrinë e Brendshme. Faleminderit. Tani kaloj fjalën zonës Albana Koçiu, ministër së Mbrojtjes Sociale. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar koleg, i dashur Altin, të dashur pjesëmarrës, është kënaqësi e jashtëzakonshme në fakt që të jemi prapë së bashku sot në një ditë të rëndësishme, ditën universale të të drejtave të fëmijëve. Ne jemi mbledhur shpesh bashk kur vjen puna tek mënyra e ofrimit të shërbimeve, çfarë duhet bëjmë më shumë për grupet vulnerabël, por sot është një ditë e veçantë sepse pikërisht sot flasim për qëniet më të dashura për ne, flasim për fëmijët, flasim për të drejtat e tyre dhe sot më shumë se kur është një moment reflektimi lidhur me çfarë kemi bërë deri më tani për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve tanë. Dhe një moment ndërgjegjësimi, çfarë duhet bëjmë akoma më shumë për të vijuar të kemi mjedise të sigurta për të mbrojtur familjen, për të mbrojtur filizat e të ardhmes që janë fëmijët. Në këtë kuptim, misioni kryesor i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale sa i përket mbrojtjes sociale është padyshim thelbi fëmia. Kemi bërë shumë, kemi një kuadër regulator të mirë, do të thoja unë, por sigurisht nuk mjafton. Të kemi mekanizma ligjor në fuqi që na sigurojnë dhe na japin garanci për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve është diçka. Por të rrisim ndërgjegjësimin e gjithkujt, të rrisim ndërgjegjësimin e qytetarëve, të rrisim ndërgjegjësimin e familjeve, të prindërve, të të rinjve, të adoleshentëve lidhur me format e abuzimit dhe mbi gjitha me abuzimin fizik, psikologjik dhe seksual, do duhet pa diskutim bëjmë akoma më shumë. Dhe pikërisht për këtë jam e bindur që shoqëria civile luan një rol të jashtëzakonshëm, siç kundër luajnë dhe institucionet qendrore, të pushtetit qendror dhe të pushtetit vendor, prandaj jemi dhe gjithë bashku këtu për të garantuar që do të bëjmë akoma më shumë, për të garantuar që jemi bashkë kur vjen puna te fëmijët. Së bashku me Altinin, në fakt, e bëm një diskutim lidhur me mënyrën se si do ta organizonim këtë aktivitet sot dhe menduam që të firmosësh në fakt në letër një pakt, është diçka që e bëjmë shpesh angazhime, bëjmë shpesh firmosje marrëveshjes të përbashkëta, po sot nuk është thjesht një firmosje, sot është një ndërgjegjësim i gjithë aktorëve që do duhet t'i kushtojmë më shumë vëmendje dhunës seksuale online, sidomos kur prek fëmijët tanë. Si shkundër e tha dhe kolegu im, Taulanti, ne jemi të gjithë të vedishëm që sa rëndësi ka sot edhe se sa vëmendje merr sot tek fëmijët interneti, se sa vëmendje marrin rrjetet sociale, sa të pambrojtur janë fëmijët në këtë drejtim. Prandaj jemi bashkë sot. Prandaj jemi këtu të marrim një angazhim që secili aktor do të vijojë të bëjë më shumë në këtë drejtim, sepse ka nevojë për një vëmendje të shtuar të gjithë aktorëve të shoqërisë civile, të gjithë ne, të gjithë institucioneve shtetërore dhe të gjithë organizmave që funksionojnë, operojnë në këtë fushë. Linja që përmendëm Alon 116 është 116-111, për të qenë të sakt, të gjithë e dijen, undi që fëmijët e përdorin jashtëzakonisht shumë, dhe ndërkohë ne, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, e ka mbështetur financiarisht dhe e ka qenë e para që e ka promovuar këtë lloj iniciative pikërisht për t'i dhënë një zë më shumë fëmijëve,
për të bërë një komunikim të drejtë për drejtë, po ndërkohë dhe për të na ndihmuar ne institucionet publike për t'i referuar rastet e tyre apo të gjithë shqetësimet që na vijnë nëpërmjet kësaj linje në institucionet tona të shërbimeve sociale dhe të përkujdesit. Sot kemi një armat profesionistësh të cilët operojnë si në sistemin ton shëndetësor, ashtu dhe në qendrat tona sociale dhe në shërbimet e integruara. Janë psikologët dhe punonjësit social, të cilët tashmë janë kthyer në një profesion të vërtet, të cilët tashmë janë një armat profesionistësh që ndihmojnë dhe lehtësojnë të gjithë shërbimet sociale që ofrohen nga qendrat tona sociale dhe që pa diskutim janë në mbështetje dhe të linjës për të konsultuar, për të dhënë këshillimin e nevojshëm fëmijëve, po dhe pa diskutim për të lehtësuar të gjithë institucionet shtetërore për të bërë akoma më shumë politika dhe strategji të nevojshme dhe të domosdoshme për ta çuar akoma më përpara dhe për të mbrojtur akoma më shumë fëmijët tanë. Prandaj le të shërbej ky takimi sotëm, le të shërbej ky pakt që jemi duke firmosur bashkarisht si një ndërgjegjësim dhe një rritje e vetëdijes që kemi akoma shumë punë për të bërë. Heshtja në fund të ditës nuk është zgjidhje. Heshtja është shtimi i vuajtjes. Për këtë qëllim, apeli im shkon dhe ndaj qytetarve, duhet i jemi të gjithë bashkë kur vjen puna te fenomenet të tilla. Fenomenet të tilla luftohen vetëm kur e gjithë shoqëria, të gjithë individët e saj janë bashkë. Dhe kur vjen puna tek fëmijët, unë besoj që është qenia më e rëndësishme, është qenia e vetme e cila mund na bëjë ne të gjithë bashkë. Shumë faleminderit. Kam kënaqësi të kaloj fjalën në zonjës Gerta Marceliu, ministre e arsimit dhe sportit. Shumë faleminderit Altin, dashur koleg, dashur pjesëmarrës, dashur qytetar. Fakt sot është një ditë e veçantë, sikurse kolegët e shpjeguan. Ne mbledhemi sot këtu për të firmosur një pakt kombëtar kundër dhunës seksuale ndaj fëmijëve në Shqipëri. Në fakt, sa herë që firmosim një marrëveshje, firmosim një pakt, fillimin e kanë të gjithë tek nënshkrimi. Në fakt, suksesin e kanë tek zbatimi. Ndaj unë shoh që më shumë se sa kjo ditë ku ne nënshkruajmë një pakt kombëtar në mbrojtje të drejtave të fëmijëve dhe kundër çdo lloj forme dhune ndaj tyre, ne sot jemi këtu së bashku për të treguar se jo vetëm si qeveri, por se si një aleancë qytetare, jemi në shërbim të fëmijëve tanë për t'i siguruar dhe garantuar atyre mbrojtje dhe siguri. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka për detyrë të krijojë në të gjithë strukturat e saj arsimore mjedise ku çdo fëmijë të ndihet i mbrojtur, të ndihet i sigurt, të ndihet i vlerësuar dhe të ndihet jashtë çdo rreziku. Dhe për këtë arsye, ne po punojmë çdo ditë për të fuqizuar mekanizmat të cilët kontribuojnë në parandalimin në çdo forme dhuna, bullizmi në shkollë, apo çdo forme abuzimi, në strukturat e brëndshme arsimore, por edhe në ato të komunitetit. Sepse dihet që dhuna i ka rënjët thellë dhe vështirë që mund t'ja dilet i vetëm. Dhe vështirë që mund t'ja dilet edhe nëse do të bëheshim vetëm ne, institucionet qeveritare, nëse nuk do të kishim pranë të gjitha ato organizata dhe partnerë që punojnë dhe advokojnë çdo ditë në komunitet për të drejtat e fëmijëve dhe janë çdo ditë në komunitet afër tyre. Ndaj ky pakt merr një rëndësi të jashtëzakonshme. Ne vërtet sot jemi mbledhur së bashku dhe na ka bashkuar qatia e Ministrisë Brëndshme, jo pa qëllim, sepse është ministria që në fushën e saj të përgjegjësisë ka mbrojtjen dhe sigurinë për çdo qytetar shqiptar, por jemi këtu së bashku edhe për treguar vullnetin e qeverisë shqiptare në mbrojtje të drejtave të fëmijëve, e cila na bën bashk jo vetëm sot, jo vetëm në datë 20 nëntor, në ditën botërore të drejtave të fëmijëve, por na bën bashk me organizatat të cilat janë advokuese të mëdha të drejtave të fëmijëve. Dhe pikërisht unë dua të falenderoj Altin Azizaj, e CRTA-s, të gjithë e njohim si një advokues si i mbrojtjes së drejtave të fëmijëve, faleminderit Belioza, drejtuese e një linje vërtet linjës ndihmës, do të thoja unë, linjës kombëtare
për mbrojtjen e fëmijëve në 116-111, që kontribuoni çdo ditë për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve. Po unë besoj që këtu nuk jemi vetëm ne. Këtu është një aleancë e madhe e të gjithë shoqërisë civile, ku të gjithë janë të ftuar në fakt që këtë pakt ta firmosim. Ky pakt ka një seri angazhimesh për institucionet shtetërore, për organizatat e shoqërisë civile, për gjithë ata që kontribuojnë për komunitetin. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka në fokus punës saj dhe ne jemi të angazhuar maksimalisht për të fuqizuar të gjithë mekanizmat e parandalimit. Të parandalosh është më mirë se sa të kurosh, kjo përdoret në mjekësi, po në fakt përdoret gjërësisht edhe për këtë aspekt që ne duam të ngrëm ndërgjegjësimin të ditë. Është i rëndësishëm sistemi i parandalimit, sistemi i sinjalizimit të hershëm. Dhe në qoftë se ne do të punojmë shumë më shumë edhe në këtë aspekt, jam e bindur që do të kemi një reduktim dhe një eliminim të rasteve të çdo forme dhune në shkollë apo edhe në komunitet. Sigurisht që kemi patur një angazhim maksimal përgjatë këtyre viteve për sa i përket fuqizimit të strukturave tona. Në shkollat tona ne kemi më shumë se 850 punonjës psikosocial, të cilët janë të angazhuar maksimalisht për të punuar çdo ditë për të siguruar shërbime sociale dhe psikologjike dhe për të adresuar edhe fenomenet e dëmshme. Por nga ana tjetër kemi ndërmarr njësër iniciativash të cilat kanë konverguar në një paket të sigurisë në shkollë, ku ministri i Brendshëm e përmendi dhe unë dua që ta falenderoj për gjithë angazhimin që prej fillimit shkollës në një tjetër perspektiv tashmë të parë, ku të gjithë ato bashkëpunime që ne i kemi patur edhe si institucione, por edhe me pjesëmarrjen e komunitetit, tashmë kanë marrë një vlerë të shtuar në një perspektiv e cila është vërtet për të ndjekur me këtë intensitet që ne kemi ndjekur në këto muaj. Dhe pikërisht paketa e sigurisë në shkolla, perimetri i sigurisë në shkolla dhe mbi të gjitha roli që tashmë kanë edhe punonjësit e sigurisë në shkollë, janë 220 punonjës të sigurisë në shkolla, të cilët kontribuojnë çdo ditë për ruajtjen e sigurisë voglushëve tanë dhe gjithashtu edhe për sinjalizimin e hershëm dhe po mbetem tek sinjalizimi i hershëm dhe tek parandalimi, sepse besoj fort që ky është sistemi tek i cili ne duhet të bazohemi për të reduktuar deri në eliminim çdo forme dhune brenda komuniteteve tona, ku edhe shkolla bën pjesë. Ne kemi vendosur të ndërmarrim një reform për arsimin parashkollar. Për para pak ditësh, Ministria e Arsimit dhe Sportit, unë personalisht kam deklaruar që reforma në arsimin parashkollar do të jetë një reform që do të preki të gjithë aspektet që i përkasin pikërisht sigurisë, mbrojtjes dhe edukimit të fëmijëve për të gjithë të grupë moshën që ne quajmë fëmijërinë e hershme, 0 deri në 6 vjeç. Dhe aspektet që i përkasin kësaj reforme lidhen jo vetëm me përmirësimin e akteve nënligjore, me mundësim për të pasur edhe më shumë inspektime periodike në strukturat që ofrojnë shërbime në arsimin në parashkollor, por nga ana tjetër të mundësojmë që të kemi edhe më shumë vlerësime të cilat kanë të bëjnë edhe me vet ofruesit e shërbimeve. Dhe nga kjo perspektiv, ne jemi duke punuar me urdrat e psikologut dhe punonjësit social për të krijuar mekanizma që kanë të bëjnë pikërisht me vlerësimin periodik psikosocial të edukatorve, ashtu si kurse ne bëjmë edhe për mësuesit në tremujorin e partë të punësimit të tyre për të garantuar pikërisht edhe për mbyllje në një ciklit të vlerësimit psikosocial për edukatorët që të mundësoj më shumë mbështetje dhe support, por nga ana tjetër dhe të garantoj një cilësi perfekte, do të thoja, shërbimi në të gjitha strukturat e arsimit parashkollar. Dhe flasim për fëmijët, themi dhe e bëjmë në çdo ditë punëson që fëmijët janë të parët, pra prioriteti ynë maksimal dhe absolut është siguria, mbrojtja e tyre është edukimi, është arsimimi e tyre dhe pikërisht kjo reformë e cila do të nisë së shpejti për t'i dhënë një tjetër
një tjetër shpejtësi, do të thoja unë, të gjithë veprimeve që ne ndërmarim, sa i përket mekanizmave në raport me shkopshtet dhe çerdhet, do të sjellë një tjetër po themi rezultat në punën tonë të përditshme. Dhe kjo jo vetëm sikurse e përmenda për përmirësimin e gjithë aspekteve dhe instrumentave ligjor, jo vetëm për sa i përket inspektimeve dhe mekanizmave inspektues dhe duke përfshirë këtu dhe atyre digital periodik në strukturat e ofruzve të shërbimeve, por nga ana tjetër edhe ngritje në sistemeve të sinjalizimit të hershëm sa i përket edhe fenomeneve negative, si kurse janë raset e dhunës, raset e abuzimit, raset e keqtrajtimit që ne nuk duan që të ndodhin dhe këto janë të papranueshme dhe nuk do të bëjmë më të mirën tonë për të mos lejuar pra që këto raste të shfaqen në mjediset arsimore dhe gjithashtu edhe në komunitet. Ndaj puna jonë është në këtë drejtim, do të jetë maksimalisht e koordinuar me të gjithë institucionet tona dhe pa tjetër edhe me organizatat e shoqërisë civile. Ky pakt për postë të tjera është ka edhe një tjetër aspekt dhe një tjetër element që dua ta përmend, ajo është një sfidë në fakt e mbar botës sot, sfida përkundrejt mbrojtjes së kibernetike, sigurisë online, gjë për cilën ne jemi duke punuar dhe patjetër shkollat edhe në kuadër të gjithë investimeve që ne jemi duke bërë edhe në kuadër digitalizimit, do të jetë një tjetër aspekt i kurrikulës brenda pra sistemit arsimor që do të përmirësohet në raport edhe me ndërgjegjësimin dhe vetëdijen e nxënësve, e fëmijëve për rrisjet që sjell navigimi i pasigurt në internet, por nga ana tjetër edhe përdorimin efektiv të tij në këtë kohë që është patjetër një kohë që është e vështirë ta shmangësh përdorimin e mjeteve digjitale, por është një kohë ku ne duhet i mësojmë fëmijës se si mund të përdoren për qëllime të mira dhe sigurisht dhe se si t'i mbrojmë ato. Unë nuk do doja të zgjatesha shumë në fjalën time sepse kolegët i përmendën të gjithë prioritetet dhe objektivat tonë, por sigurisht të theksoj edhe një herë ato që thash në fillim që çdo pakt fillimin e ka tek nënshkrimi, por suksesin e ka te zbatimi i tij. Faleminderit. Faleminderit Gjerta. Tani është fjala për zonjën Bramu Zhaqi, ministër shtetit për rinin dhe fëmijët. Shumë faleminderit Altin. Me Altinin jemi kolegë të vjetër ku vjen puna tek mbrojtja e fëmijëve. Por në fakt për dalë aty tek ajo që u diskutua nga gjithë kolegët, ne kemi një kryefjalë për bashkët, të gjithë këtu që jemi në panel, po dhe gjithë ju që jeni të ftuar. Mbrojtja e fëmijëve është detyra e gjithëve ne. Dhe siç thotë ajo shpreha që për të rritur një fëmijë të shëndetshëm duhet një fshat i tërë, edhe në rastin e mbrojtjes së drejtave të fëmijëve, patjetër që duhet një bashkërendim dhe një bashkëpunim shumë i mirë. Dhe unë në fakt ndonë se e re në këtë detyrë, kur fillova detyrën kuptova që në rast se gjithë institucionet dhe gjithë kolegët e kabinetit qeveris, po edhe gjithë institucionet që ne kemi nuk do të ishin të linjëzuara në punën që ne bëjmë, do të ishte shumë e vështirë që ne zbatonim objektivat që i vendosim vetes. Ndonë se ne jemi këtu duke përfaqësuar funksionet dhe detyrat veçanta, pa tjetër që fokusi dhe thelbi i punës përditshme të gjithve ne janë fëmijët. Fillojmë aty dhe pastaj patjetër shfillojmë me detyrat tona të përditshme. Unë nuk zova shumë që ministri Brendshëm përmendi një nga iniciativat më të mira do theksoja për pjesën e sigurisë në shkolla. E kemi vënë re qoftë ju si prindër apo qoftë edhe ne për shkak detyrës, mënyrën se si ka ndikuar në rritjen e sigurisë, vendosja e oficerëve të sigurisë dhe gjithë kjo paketë e sigurt për pjesën e ushqimit, për pjesën e territorit dhe perimetrit të sigurt, por edhe për kalimin e rrugës, që duket se diçka shumë e thjeshtë, por që në fakt vetvete ka rritur sigurinë me cilën ne i çojmë fëmijët në shkollë. E gjithë kjo paketë duket si diçka e thjeshtë kur e shikon nga jashtë, por në fakt në impaktin që ka pasur te vetë fëmijët, te mësuesit dhe te gjithë ata që merren në përditshmëri me ta, ka qenë shumë i lartë. Po jo vetëm kjo. Përmenda që gjithë ne bashkë patjetër që duhet punojmë për të siguruar që ta japim pak më shumë mundësi dhe pak më shumë oportunitet për të siguruar fëmijët tanë në shkollë. Ministri i Arsimit përmendi pak më herët gjithë paketën për shërbimet psikosociale. Kjo ndonë se nuk është një risim vetvete. Fakti që ne kemi filluar të shtojmë numrat e këtyre punojnës e psikosocial në përshkolla,
por edhe fakti që fëmijët e kanë këtë akses të drejtë për drejtë dhe kemi arritur të heqim stigmën ndaj të shkuarit të psikologu. Ne jemi një popull që vërtet e kemi pasur të vështirë stigmën e trajtimit të këtyre çështjeve. Por tashmë shoh fëmijë që shkojnë atje me shkujdesin më të madhe duke përpjekur që të adresojnë gjithë problematikat që ata kanë. E mbi gjitha që të raportojnë tek të rriturit në rastet kur ato përballen me dhunë, qoftë kjo fizike, emocionale apo edhe në internet. Ndërkohë, edhe pse sot nuk kemi kolegun e Ministrisë Drejtësisë, një tjetër institucion që punon në mënyrë të vazhdueshme për drejtat e fëmijëve është edhe Ministria Drejtësisë me anë të ndihmës juridike falas për gjithë ata fëmijë apo të rinj që janë konflikt me ligjin apo dhe pjesa e edukimit ligjor. Pra, e thënë në tërsi, të gjithë bashkarisht kemi bërë nga një nisëm, kemi bërë nga një reformë për sa i përket sigurisë së fëmijëve në shkolla apo jashtë shkollave. Dhe duke i vendosur të gjithë të përpjekje dhe të gjithë të iniciativa në të njëjtën tablo, pa tjetër që kemi arritur të sigurojmë që fëmijët janë në një ambient më të përshtatshëm për ta dhe të arrim të japim prindërve një lloj sigurie të shtuar në momentin që ata dorëzojnë fëmijët e tyre, qoftë në çerë dhe në kopshte apo edhe në shkolla. Por pa tjetër që, siç tha edhe Ministria e Arsimit, pakti është fillimi, por unë në fakt e shoh çik ndryshe. Mendoj që ne këtë pakt sot, ndonse në shkruajmë sot, ne kemi vite që punojmë për këtë pakt. Kemi vite që marrim nisma dhe iniciativat përbashkëta për të realizuar mbrojtjen e fëmijëve. Dhe ky pakt thjesht është ai momenti kur ne i vendosim një kuror, një punë të mirë që është bërë deri më tani dhe sigurisht vendosim hapat që duhet ndjekim në vijim për të siguruar që gjithë ato objektiva dhe iniciativa që kemi filluar të mund të vazhdojnë, të jenë qëndrueshme dhe për të arritur mbi gjitha për ndalimin e dhunës dhe të fëmijët. Shumë faleminderit. Faleminderit, Bora. Ndërkohë që ne bëmi gati për ceremoninë, tani fjalën e kaloi zonja Zbelioza Çoku, drejtore ekzekutive e AN-1611. E theksova. Të do fiksohet, po më shumë e din fëmijët. Të nderuar prindër të ministra, ju zgjodha të theksoj fjalën e parë prindër, se mendoj se çdo njëri prej nesh çfarë do që të bëhet është prind, ose dëshiron të bëhet, ose jemi teze halla xhaxhallare, kështu që janë të pranishëm në çfarë lloj forme tek neve, pastaj ngelet pas detyrimi për çfarë do ofrojmë për ta. Do e nisë të fjalë shkurtër fillimisht duke ju falenderuar për këtë iniciativë të përbashkët dhe me urimin me zemër që tjetë jetë gjatë. Besoj që jemi në një mendje që shoqëria civile prezente në këto vite zhvillimi demokratik është ajo roja e përgjithshmërisë të politikave dhe aksioneve të qeverisë. Roli i saj lidhet me përcaktimin e institucionit përfaqësues të shoqërisë së lirë, por edhe me nevojën për qenë përfaqësuese në të gjitha instancat që i përkasin çdo kujt prej nesh. Jemi në një mendje gjithashtu që shoqëria civile në funksion të rolit të saj zhvillues është dhe partneri i qeverisë, si rrëdhoi aksioneve që ofrojnë shërbime në grupet që kanë më shumë nevojë nëpërmjet advokimit, nismave të përbashkëta që u përmendën pak më parë. Pra është një ingredient pajtues për çdo pal, edhe po aq i rëndësishëm dhe për zhvillimin. Është si thua opozita e shëndetshme e çdo shoqërie. Shoqëria civile synon rezultatin e përbashkët për politikën dhe shoqërinë njerëzore në përgjithësi, një shoqëri më të përgjegjshme në të drejtat e detyrime nëpërmjet mekanizmave të duhur që e garantojnë këtë rezultat. Mekanizmi në këtë rast është një qeveri me qasjen e duhur përballë publikut, qasjen e duhur përballë shoqërisë dhe përballë atyre që ushqejnë këtë kauzën e zhvillimit të shoqërisë. Nuk është proces i lehtë për qenë kaq i bukur, por në sfidat që po kalojnë të drejtat sot, në përgjithësi në glob dhe në shoqërinë njerëzore, dhe të fëmijëve në veçanti, ja vlen që ta prioritizojmë. A ja kemi dalë, ti themi sot fëmijëve tanë një po të madhe për çka i kemi ofruar nëpërmjet këtyre përpjekjeve që kemi bërë deri më sot? Për mua është përgjigje pak e vështirë, se ndoshta jam dhe e përfshirë personalisht në këtë kaos prej shumë vitesh, por gjithsesi do dëshiroja që këtë javë të drejtash të përfshihej si pjesë e agjendës së çdo aktori vendimarrës dhe me impakt në jetën e fëmijëve veçanërisht. Do ftoja çdo aktor të shkonte në skajet më të thella të vendit të tonë dhe të shikonte, a ja kemi dalë të krijojmë një siguri të qëndrueshme dhe ata liderat e të ardhmes që presim? Ky rrugëtim garantohet nëpërmjet fëmijëve dhe nëse ata nuk besojnë tek e ardhmja, atëherë asne nuk ja kemi dalë. Sot sfidat janë thelluar, dhuna ka marrë dimensione të reja, si interneti i sigurt që e përmendëm, apo bulizmi,
që i dëgjojnë pothuaj çdo ditë në media apo kanale alternative. Ngjarjet e fundit besoj janë ndryshmues dhe një fakt që ne nuk i mohojmë dot. Këto dimensione në të gjitha rastet fshehin edhe më shumë dhunë të para raportuar fizike dhe sidomos atë seksuale. Pavarësisht punës madhore që bëjmë, në gjitha rastet dhuna është shumë delikate për të raportuar dhe shpesh ne edhe luftojmë me majën e icebergut, por duhet sigurohemi që e kemi ofruar sigurinë e kërkuar. Jam pikërisht këto mekanizma që garanton shoqëria civile duke i evidentuar dhe qeverit duke i konsideruar që pikturojnë atë tablon finale. Në këtë aspekt kemi shumë për të bërë akoma. Pasi shoqëria civile është zvogluar ndër vite dhe qeverive ndër vite ndoshta janë shtuar hallet. Por ja dalim nëse kemi në fokus ata që do na trashëgojnë e do na përfaqësojnë nesër. Nëse shpenzojmë më shumë kohë e dedikim për ta sot, ja vlen të bëjmë për më shumë oportunitete nesër, se në fund të fundit rolli i secilit prej nesh është të garantojmë siguri për një zhvillim qëndrueshëm që në vetvete do të thotë mundësi zgjidhje, zgjerje për të qenë pjesë e një shoqërie të shëndetshme, premtuese sot dhe në të ardhmen. Për ta mbyllur me disa propozime konkrete. Kuadri ligjor për të drejtat e fëmijëve në veçanti ka nevojë për mekanizma aktiv në monitorim, raportim, referim dhe shërbim. Për hir të së vërtetës, është zbehur një pjesë e mirë e shërbimeve roje nga institucionet dhe bën më të vështirë sot menaxhimin e situatave të vështira për familjet dhe fëmijët në nevojë. Nuk do kaloj në emra konkret shërbimesh apo institucionesh, por në terma të përmbledhur, kjo ka nevojë për një angazhim të dedikuar të çdo aktori që premton siguri, edukim, kujdes alternativ dhe emergjent në rast nevoje. Jam e sigurt që vullneti i shprehur sot, i shoqëruar me aksione reale dhe me një buxhet serioz, do sillte një ndryshim që do na bënte të ndiheshim të gjithë më mirë në shtëpitë tona nesër. Faleminderit dhe një herë suksese në këtë sfidë premtuese. Mbira e falenderoj, tani kalëm të ceremoninë në shkrimit. Një gati për sërë. Një falenderim pa diskutim me shumë njohje për të gjithë. Tani unë shpresoj në fakt se plani ne kemi nxjerrë në këtë banner në fakt. Pakti është pa diskutim ka 6 pika kryesore, është një plan i thjeshtë, është një angazhim besoj sa politika, aq edhe shoqëror në mjet të gjithëve. Unë shpresoj që sipas angazhimeve që kemi marrë vitin tjetër tani kemi të tregojmë se çfarë kemi bërë së bashku. Dhe nga ana tjetër besoj që është një punë përbashkëtuar me shoqërinë civile, të kemi sa më shumë institucione, organizata dhe pa diskutime në fakt ne ftojmë edhe biznesin, pra,
që të bëhem pjesë e këtij ndryshimi madhor që ne duam të sjellim. Më thënë, vetëm duke qenë së bashku, unë besoj që mund t'ja dalim në këtë përpjekje masive kundër dhunës ndaj fëmijëve. Shumë faleminderit dhe suksesa.